Ditën e sotme, kryeministri i vendit Edi Rama ka ndarë në rrjetin social Facebook lajmin që ka përfunduar ndërtimi i shkollës së parë të dëmtuar nga tërmeti në Durrës. Bëhet fjalë për shkollën nëntorit Shaqe Mazreku. Pas shembjes si pasojë dëmeve të shkaktuara me vendim të Këshillit Bashkiak, në muajin korrik filluan punimet për ndërtimin e godinës. Mirëmëngjes dhe me kënaqësinë e ndarjes me ju të lajmit të përfundimit të punimeve për rilindjen e shkollës së parë të shkatruar nga tërmeti vitit të shkuar, ju uroj një javë të bukur si kjo shkollë. Shkruan kreu i qeverisë duke shoqëruar postimin dhe me foto dhe video. Me një kapacitet për 720 nxënës, 20 klasa, 4 laborator, shkolla e re do të jetë e pajisur edhe me sistem antizjarr, bibliotekë, sallë leximi, si dhe sistem kamerash. Ndërtesa, do të ketë njëkohësisht edhe shkallë emergjence. Aktualisht, nxënësit e kësaj shkolle po zhvillojnë procesin mësimor në ambientet e shkollës janë kukuzeli dhe gjatë këtij muaji pritet të rikthehen në shkollën e rindërtuar.